Para se të filloj me videon, do juftoja të abonoheshit në kanalin ton Thënie për jetën dhe të klikoni si për zilës për të marrë njoftimet e videove tona më të reja. Faleminderit! Se ju ka hyrë uji në vesh, ja se çfarë duhet të bëni. Uji në vesh është një fenomen që ndodh jo vetëm në raste kur bëni dush, por edhe kur lajni në det apo në pishina. Prania e këtij të fundit në organ bëhet edhe shkaktari kryesor i shumë problemeve të ndryshme shëndetësore dhe burimi infeksionesh. Në këtë video do të mësoni disa këshilla që do ju ndihmojnë për të eliminuar ujin në vesh. Bëni pika nga alkooli dhe udhulla. Kjo përzierje do të lirojë kalimin e ujit në vesh dhe do të pengojë infeksionet. Procedura është e thjeshtë. Në një shishe nxirrni gjysmë alkooli dhe gjysmë udhull. Më pas, me një pikatore hidhni disa pika në vesh. Kulloheni duke lëvizur kokën. Këtë teknikë mos e përdorni nëse ju është lënduar membrana e timpanit. Bëni vakum në vesh. Shtypni me shuplakë veshin nga i cili nuk kullon uji. Shtypni derisa të bëni vakum të butë për nxirjen e ujit. Vakumin mund ta bëni edhe me gisht. Theni veshin poshtë, futeni gishtin në të dhe shpejt nxirreni jashtë. Thani veshin me ajër të ngrohtë në mënyrë që të nxirrni ujin prej tij. Përdorni thasën e flokëve. Rregullojeni në shkallën më të vogël dhe vendoseni 30 cm larg nga veshi. Ajri i ngrohtë do të nxisë avullimin e ujit nga veshi. Më pas kërceni në njërën këmbë. Lakojeni kokën në të njëjtën anë të cilën veshi është plot me ujë. Qëndroni në njërën këmbë dhe kërceni. Njëkohësisht rriqni laprën e veshit, sepse kjo mund të zgjerojë pak kanalin e veshit. Nëse nuk dëshironi të kërceni, provoni të lakoni kokën dhe të tundni laprën. Shtrihuni dhe llogarisni në gravitacion. Shtrihuni në stomak dhe nga poshtë ktheni veshin i cili është plot me ujë. Qëndroni disa minuta ashtu. Mund të ndodhë që gravitacioni të bëjë vetë punën e tij dhe uji të rrjedhë në përvrim. Përtypni ose bëni sikur jeni duke përtypur. Kockat e nofullës janë afër veshit dhe lëvizjet sikur janë duke u përtypur ushqim mund t'ju ndihmojnë. Konsumoni diçka, futni çamçakëz në gojë ose thjesht improvizoni. Njëkohësisht lakoni kokën nga poshtë me veshin i cili nuk ka ujë dhe vrullshëm ktheheni në anën tjetër. Provoni të gogësini. Edhe gogësima ndihmon si edhe të përtypurat, sepse kockat përreth veshit lëvizin. Kjo mund të sjellë lehtësi. Pasi ta dëgjoni këtë video, do ju ftoja t'i bëni like dhe ta shpërndani atë në profilin tuaj, në mënyrë që t'informohen dhe miqtë e tu. Ja disa metoda të tjera për të nxjerrë ujin nga veshi, pa shkuar tek mjeku. Gjithnjë kemi bërë një lëvizje kur uji na futet në njërën anë nga veshi. Kemi kërcyer me një këmbë, në mënyrë që ai të dilte, ose kemi fjetur në anën e veshit i cili është futur uji. Kjo gjë mund të ndodhë, sidomos pas një dite me aktivitet në det, ose një dite kur ka pasur shumë dallgë, por për tej ditëve të plazhit na ndodhen edhe në dush shumë shpesh. Ndonse nuk është domosdoshmërisht një rrezik i madh për t'u vizituar tek mjeku, futja e ujit në vesh mund të jetë e dhimbshme dhe mund të shkaktojë një infeksion. Uji i futur brenda veshit shpesh përzihet me dyllin dhe ngjitet pas tij, duke ju lënë mendjesi nëse veshi juaj është i bllokuar, edhe nëse qëndron në një kohë të gjatë. Kjo mund të shkaktojë më shumë se sa siklet. Në këtë video do keni disa mënyra se si të largoni ujin nga veshi juaj. Rekomandohet që të përkulesh në anën që keni veshin e bllokuar dhe ta tërhiqni veshin butësisht. Duke tërhequr veshin, ju jeni duke manipuluar kanalin e veshit dhe kjo ndikon në ujin e detit i cili do të dalë jashtë. Metoda e mbulimit. Në shumë raste mund të përdorni edhe dorën ose gishtin tuaj për të bërë mbulimin e veshit dhe më pas ta lëshoni atë më një herë. Kjo teknikë do të largojë ujin nga veshi dhe do të përmirësojë cilësinë e dëgjimit. Kompresat e ngrohta. Nxehtësia dhe kompresat do të ndihmojnë në shkrirjen e ujit, i cili mund të jetë bashkuar me dyllin. Ky i fundit do të dalë nga veshi duke liruar dhe ujin që mban me vete. Gjithashtu ka edhe një recetë shumë të thjeshtë të cilën mund ta praktikoni për të larguar ujin nga veshi. Përzierja e udhullës së mollës me pak alkool mund të ndihmojë në largimin e ujit nga veshi. Mjaftojnë disa pika të aplikoni në veshin tuaj
dhe pas disa sekundash, ujë do të dalë nga veshi juaj. Dhimbja e veshit është ndër më torturuese që mund të përjetoj trupi njeriut. Por nëse shkaku lidhet me lartësinë e sinuseve të zëna apo uji, bllokimi i veshit është një ndjenjë bezdisshme dhe jo e dhimbshme. Të gjithve na ka ndodhur që në plazh të na futet uji në vesh e të mos ke dalë për disa ditë me radhë, duke bërë që të dëgjojmë apo të flasim me zë të lartë. Duke e njohur mjaft mirë këtë problem, ne do ju rendisim më poshtë disa metoda natyrale të cilat do të zhbllokojnë veshin tuaj. Tharsja e flokëve. Mbani në distancë tharsën e flokëve për disa sekonda për të larguar ujin nga veshi dhe për të ulur presionin. Alkol dhe uthull. Përzieni dy lugë uthullmolle me dy lugë alkol dhe më pas aplikoni disa pika në veshin tuaj për 30 sekonda dhe më pas dhe veshi do të zhbllokohet. Kapni hundën dhe ushtroni presion tek veshët duke fryrë ajër. Vaj. Nëse veshi është i bllokuar për shkak të dyllit, hidhni disa pika vaj të ngrohtë esencial ose ujë të oksigjenuar dhe e sigurt që dylli do të shkrijë. Çamçakëzi. Nëse shkaku i bllokimit të veshit është presioni i ajrit, për shembull kur ulëtoni me avion apo ngjiteni në mal, duhet të përtypni çamçakëz për të shmangur një gjë të tillë. Peroksidi i hidrogjenit. Një tjetër mënyrë për të liruar veshin e bllokuar nga uji është peroksidi i hidrogjeni. Rekomandohet 3-4 pika për 2-3 minuta dhe pastaj përdoret pak pambuk për të pastruar veshin. Kompresat e ngrohta. Përdorimi i kompresave të ngrohta mund të ndihmojnë lirimin e veshit nëse uji është shkaku i bllokimit të tij. E kush është ai ose ajo që nuk e ka provuar ndjesinë e ujit në njërin ose në të dyja veshët, pasi bën një ditë me plazh apo larjes në det ose në pishina? Situata mund jetë pak e bezdisshme, nuk është gjithsesi e rëndë. Uji në vesh kur shkojmë në plazh ose pishina ose edhe kur lahemi është diçka e zakonshme. Nëse do të anoni njërën anë të kokës apo të veshit në të cilën ndjeni të mbushur me ujë dhe ta mbështetni atë në një falsolet ose pecetë, uji mund të dalë jashtë vetvetiu, edhe pse ky veprim mund të kërkojë pak kohë. Kjo situatë verifikohet kur bëhet veshi në formën e një lloji tape ose dylli, e cila pengon daljen e ujit. Për këtë duhet të drejtoheni një specialist, sepse në përgjithësi, ndjesia e veshit të bllokuar vazhdon derisa eliminohet tapa, e cila e pengon ujin të dalë. Edhe pse është një rast benign, jo i rrezikshëm, gjithsesi bëhet fjalë për një problem të përhapur. Disa raste uji që grumullohet në vesh lidhet me probleme specifike. Ekzemat ose inflamacionet e kanalit të dëgjimit të jashtëm. Edhe në rastet e inflamacionit të kanalit të dëgjimit të jashtëm, i shkaktuar nga, për shembull, nga një ekzem, uji ka vështirësi për të dalë. Në këto raste rekomandohen disa pika kortizon për të lehtësuar kruajtjen, ndërsa pacientit i këshillohet të vendos pambuk ose tapa të posaçme në vesh sa herë që ka kontakt me ujin. Veshi surfistit. Rast tjetër patologjik i cili mund të pengoj ujin të dalë nga veshi, janë veshët e surfistit. Ato në fakt janë filiza shumë të vegjël të kockave, të cilat shfaqen në kanalin e veshit duke zvogëluar hapësirën e tij. Kjo patologji është e njohur si veshi surfistit, sepse shkaktohet nga përsëritja e hedhjeve të ujit të ftohtë, ndaj këshillohet përdorimi tapave të posaçme për veshët të papërshkueshme nga uji. Nëse problemi vazhdon për të bërë kronik, mund tjetë rastin në nështrimit të një operacioni kirurgjikal për të zgjeruar kanalin e veshit. Por si të pastroni veshët? Veshët kanë një veti vetë pastruese, për derisa dylli del vetëm me kalimin e kohës. Kështu nuk është as pak mirë që në kanalin e veshit ta pastroni me ndonjë sendë si këdhëfin e stilolapsit, apo edhe me një masë pambuku. Po pikërisht kështu, sepse pambuku është mirë të përdoret vetëm në pastrimin e pjesës së parë të veshit dhe jo në brendësitë të tij. Përndryshe, ju do të shtoni të veshëve edhe më shumë papastërti të tjera, të cilat do ta bllokojnë atë edhe më shumë. Ndaj për t'i pastruar mirë veshët, mjafton t'i lani ato me pak ujë të ngrohtë kur bëni dush, sa herë ndjeni të nevojshme, e më pas t'i thani me një peshir të butë, duke anuar kokën sa andej këndej. Ndërkohë specialistët shtojnë se ndodh shumë shpesh që persona të zhvillojnë një sjellje shumë të keqe ndaj veshëve të tyre.
gjë e cila mund të tjetërsoj funksionin e tyre normal. Pasi ta dëgjonit këtë video, do ju ftoj ati bënit like dhe ta shpërndanit atë në profilin tuaj, në mënyrë që t'informohen dhe miqtë e tu.